sepse 3 kundër 1. Pra, kundër edhe gazetarët dhe moderatorët e debatit ishin 3 kundër 1. Se qeshë. Ishin 3. Ose kështu fillojnë tash. Kështu fillojnë debatet. Domethënë tani duke qenë se ata, pra edhe brenda për brenda Partisë Republikane, kuptuan që kjo është, pra Kamala është një kockë fort. Mm-hmm. Pra nuk mendoni se ai do ta hante ashtu siç mendiste me Bidenin. Kjo është një nuk do ta përtyp aq kollaj. Nga ana tjetër, nga demokratët ishte ideja që çfarë do ndodh përgjatë debatit. Aha. Kjo do t'i mbaj të vetat apo do t'i humbas? U treguar pra, që pikët e saj në farfar. U treguar që sepse të dy në sondazhe janë fiks. Valla janë nuk kanë lëvizje të mëdha. Ky debat do fit do anën do ndikonte në anën e peshorës nga të shkonte. Kamala i siguroi të vetët. Ata që ishin te gardhi, midis. Kur thua te gardhi e zona gri e votuesve elektoratit. Te gardhi republikan. Po. Janë menduar dy herë kur e kanë parë atë në analizë, sepse gjuha e tij ishte gjuhë brutale nga pikpamje politike, siç e ka ai zakon. Domethënë, në atë tendencë. E pabazuar në fakte, në çfarë aspekti brutale? Totalisht e pabazuar në fakte. Okej. Okay. Vetëm dhe vetëm me spekulime. Mm-hmm. Do më dhe nis dhe bitis gjithë biseda, arriti dera ty sa jo e detyroj të thoshte që të gjithë emigrantët që vinë janë kriminel dhe kanë filluar të hanë kafshët shtëpiake. Ajo ishte një ndër momentet, po, ka qenë qytetarë. Gati ka qenë në 10 minutën e parë të debatit, pra i përmendi që emigrantët nga Haiti kanë filluar të hanë kafshët shtëpiake. Në zonën e Ohio's kanë filluar të hanë kafshët shtëpiake. Ndërhyri moderatori e tha, ne kemi konfirmuar me drejtuesin e atij institucioni, asaj zone atje, tha, nuk është e vërtetë. Dhe nuk është e vërtetë. Unë kam parë video, thot ai, ne i referohemi rasteve zyrtare. E vërtetë, insistoj madje ta pyeste. Pra, Trumpi gjithmonë e ka natyrë këtë pjesë, kërkon shok, pra efekt shok, sepse kjo, brënda për brënda elektoratit vetë, se tu është ngre tensionin. E bën çullaj për të requr vëmendjen, se di që njerëzit do ta komentojnë se sot, ndoshta në Shqipëri jo të gjithë janë marrë me komentin e maceve dhe të qenve, pra të kafshëve shtëpiake që hajnë, por ama në gjithë media ndërkombëtare, kryesisht ishte lajm qendror, domethënë sepse ai gjithmonë e ka patur dhe e ka këtë natyrë që luan me efektin shok. Pra, domethënë mendon se artikulon gjëra që tjerët nuk i thon. Por që shpesh një vije holl e kuqe e ndan se ridikolon nga pra qesharake nga e vërteta. Një vije holl. Aty ishte krejtësisht qesharake. Ideja dhe në momentin që guxoi e bën gjithmonë në çdo rrethan. Okej. Si në politikë të brendshme, si në politikë të jashtme, si tek aborti, si tek taksat, si kudo ku ai sheh element qendror, ai nuk i referohet kurrë të ardhmes ose zgjidhjes problemit. Ai ka tendencë që unë e them. Thjesht faktin që unë e them. Pra e artikulon. E di që e bëj zhurmën, plas bombën.